Mbrëmjen e mërkurës u zhvillua takimi fundit i sezonit të rregullt midis Teuta Basket dhe Goga Basket i vlefshëm për kampionatin kombëtar të basketbollit për meshkuj. Derbi i qytetit u karakterizua nga një situatë mobilizuese nga të dyja palët. Loja u zhvillua në rivalitet, por djemët e detit gjatë gjithë kohës ishin në avantazh në përjashtim të 2 minutave kur ekipi i Goga Basket kaloi përpara. Djemët e Teutës rikuperuan shpejt dhe kaluan në avantazh duke fituar takimin me rezultatin 80-81 pikë. Duhet theksuar se gjatë kësaj ndeshje dolën jashtë loje 3 lojtarë kryesorë me nga 5 personale, gjë që vërteton edhe një herë ngarkesën e imponuar nga Bilbili i arbitrave. Të mërkurën fillojnë play-offet ku Teuta Basket do të përballet me Vllaznin. Ju urojmë ekipit të qytetit ton rrugë të mbarë drejt titullit kampion.